Çiftin njohur i showbizit shqiptar nuk po ndalen së shijuar i vende luksoze, kësaj radhe ata kanë përzgjedhur si destinacion bregdetin në Vlorë. E ulur afër Meritonit, gazetaria duket më e lumtur se kur më parë. Kujtojmë që dyshja kanë nisur lidhjen gjatë qëndrimit në Big Brother VIP dhe deri më tani nuk janë ndarë për asnjë moment. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.